Përshëndetje! Mirë se erdhët në kanalin tim, përsëri jam Elin. Eli është vajza ime, ju kam thënë dhe në videon që keni parë në historitë e frikshme. Dhe sot, si që shikoni nga titulli, do ju tregojmë disa nga veshjet që kemi marrë pa lekë. Se kush është ai dyqan, do ta zbulojmë për pak. Dyqani jonë, është dyqani Angel Shkodër dhe për ju që nuk e ndiqni në Instagram, ju kemi lënë këtu poshtë emrin e dyqanit, kështu që shkoni, nxitoni, bëni follow dhe mund të bëni dhe porositë tuaja, të shikoni nëse ka gjendje në ato veshje që do shikoni tani apo jo. Dhe duhet ju them që ju sjellim vazhdimisht koleksion të reja dhe modele të ndryshme. Atëherë, ju tregoj veshjen e parë timen edhe Eli të tregoj të sajën. Ço tregoti një herë tani. Atëherë, ky është edhe kërë, dhe më thëmë të gjitha veshë normal që janë nga Angel Shkodër. Unë do ju tregoj ju tregoj këtë crop topin që më pëlqen shumë. Janë edhe këto jinx set. Tani ta çojkam. Çojkam për këtu që ta shikoj. Çojkam dhe këtë detaj këtu. Çarjen këtu. Nuk kemi kushte sepse jemi akoma në hotel, jemi akoma në Budva dhe prandaj gjetëm rastin për t'ju treguar se çfarë kemi marrë me vete ne dhe thamë se jo të bëjmë një video Angel Haul. Ti të rëgoj dhe veshën time. Atëherë, unë kam vesh këtë crop topin që ka, që të rëgoj pak, është këshu, nga një anë ka meng, nga anë tjetër, ka rip. Kam veshur me pantalona jeshile. Sa zhurmë beka, kjo ka rip gjatë sa ruse. Dhe poshtë janë, a mund të ullë pa kamerën kështu? Po e ullë më mirë. Dhe poshtë janë normale të gjera. Po që e pak e më në këshu. Të gjera kështu. Gjaketa më pëlqen shumë sepse është oversized dhe unë i kam fiksim këto. Në fakt do shikoni dhe profilin tim në Instagram, Daisy Angel, që shikoni gjitha gjaketa që mbaju në dimër janë këshu. Të gjera, oversized. Por mbrapa ka këtë detaj. Është këshu e qarë dhe prandaj më pëlqen shumë. Veshja e dytë për ne është, kjo është për mua. Tregot pak dhe këpucët, Eli? Po. Janë Jordans blu. Dhe do na falni, sepse nuk janë hekurosur, do me thënë janë hekurosur në shpi, por nga valigja, normal që janë rrugosur për sëri, ka marrë hekurin me vete, por nuk arrija që ti hekurosja gjitha. Dhe shikoni që kam veshur unë, këtë trikon që mund të vishet edhe normal, s'po e vesh tani. Më pëlqen shumë sa jeshile. Dhe ka marrë dhe ngjyra tjera, doja të rregoj herë tjetër dhe kjo këmisha. Këtë këmishën e kemi edhe në ngjyrë mente, mund ta gjeni në dyqan me këto jinxet që i adoroj. Janë kështu të gjera poshtë, që të rregoj. Të gjera. Këmisha është e gjatë, e kam lidhur dhe e kam futur nga brenda. Dhe di që do më pyesni se si e bëj, sepse në Instagram më pyesni gjithmonë vazhdimisht se si e lidh këmishën. Pra, shikoni se si e lidhun. Kështu. Dhe e marrë njërën vendost poshtë sutjenave dhe tjetërën nga nga tjetër dhe kaqë. Veshja radhës, për mua është kjo këtu, kam veshur këtë bluzën që është me një meng, dhe këtë jinxet, dhe Eli ka veshur këtë hudin, por doni vendosi kostumin e plajit kur erdi, pantallonat e plajit. Qypikoni, dhe në të gjitha robat e mia, të gjitha në lagur. Ska problem, do lajt. Shprezoj mos të ngjelet kjo harta e kripës tani për tani, se do të mbaj jashtë.
por gjithsesi lajt dhe hiqet. Që të rëgoj pak dhe jinxet. Ullët pak kamerën e lipa. Dhe kropi, s'po e vesh dhe këtë që t'ja u të rëgoj, e kam dhe në të bardh. Por, më duket se tani do dal të bëj një foto me këtë kropin, sepse më pëlqej ka shumë. Nëse na del koha. Nëse na del koha, gjithmonë se më duket se do na iki dielli, duke ndajtur këtu në dhomë që po bëjmë videon. Dhe harrova t'ju them, sepse mami tani po ndrohet, harrova t'ju them që në këtë hoodie mund ta gjeni edhe në ngjyra të tjera, që çka të bejsh, të bardh dhe të zezë. Unë kam marrë këtë për vetë dhe të zezën. Dhe unë kam marrë bardhën dhe bejshën, që kemi të hera. Veshja radhës, unë kam veshur këtë gjinkset e bardha me këtë këmishën. Kjo këmisha është mente, por është fikë si ajo e bardha që ju të rëgova më përpara. Dhe, se kam lirë mirë këtë. Normal që është e gjatë. Por unë e kam lidhur, mund të vishë edhe këshu, mund të vendosësh vetëm një anë brenda. Unë po plas, sepse pas kam pak prerje në vogël, jo se kam marrë unë 4 kile, se kam shuar plot 4 kile. Dhe gjithsesi rrin shumë bukur, sepse e di që do lëshojnë pak këto, dhe nuk më duhet mas tjetër. Kam marrë masën medium, të të rëgoj jinxet, janë këshu poshë të gjera. Dhe Eli, ju të rëgoj se qëfar ka vëshur. Super. Ky crop top i bardh me gjinxë që të rëgova më parë, në fillim. Dhe një nga veshjet e mia të preferuara është pantallonat jeshile që ju të rëgova në fillim me këte trikon. Është material shumë i mirë, nuk të ngacmon fare. Në fakt nëse doni, më duket nuk kam ma gjendje në dyqan, po shpresoj të sjellim prap, sepse shumë e bukur. Mund të vishet dhe me një këmish ka poshtë dhe e kam veshur me këto atletet dhe atletet i gjeni në dyqan. Që të regoj dhe këtë bustin që ja u të reguam që në fillim e kishte Eli të zi, pra të barë më fali dhe unë po vesh të zezën. Pra kemi të barë dhe të zi. Dhe kjo është me masa. Dhe ka masën më tjetër bluzë që më pëlqen shumë, është kjo këtu. Dhe ju të rëgoj dhe një gjaket jinxi, që është kjo këtu. Dhe mund të mblidhet poshtë, prandaj më pëlqen si kjo kam dhe të zezën, por nuk e kam me vete që t'ja të rëgoj. Është kështu oversize e gjerë dhe prandaj më pëlqen. Shikoni sa super është kur të nxjerr jakën. Pra është kjo. Ju lash të fundit këtë veshjen këtu, sepse është e preferuara ime, më pëlqen jashtë mase kjo pardesyja, dhe më vjen natë që s'mund të shikoni fix të ekurosur dhe të bukur siç i takon të jetë kjo pardesy, por me siguri do ta shikoni në një post në Instagram, kështu që më bëni follow nëse s'më keni follow, Daisy Angel këtu. Dhe që qikoni atje të gjitha postimet, sepse jam dhe shumë aktive atje. Dhe kam veshur me këtë bluzën që është kështu. Pra, këto ishin disa nga veshjet tona që kemi marrë nga dyqani, por kemi pa fund kombinime dhe modelet tjera veshjes, dhe këpuc, dhe atlete, dhe çdo gjë te dyqani Angel Shkodër. Atje, më bëni follow këtë post Eliciana V-Sports.sh dhe mamin Daisy Angel. Sa bukur i bëri Eli flokët, ndërkohë që unë ju tregoja ju disa nga veshjet, Eli po rregullonte flokët. Të kanë mbetur për gjysmë, duke. Po bëhet gati që të dalim. Në fakt po bëhet gati që të xhirojmë një video akoma. Ne o bëjmë video orë minut, o nuk bëjmë fare. Këtu na qemi dhe pushim, gjetëm rastin kohën që të bëjmë video, sa më shumë që ti kemi rezervë. Dhe ju jap fjalën që këtë tutje do kemi çdo javë video.
Nëse s'keni nga mua... Do t'ishte akoma më bukur ma, të bënim dy herë në javë. Po, por e di që nuk dua t'ju premtoj diçka që ndoshta nuk e mbaj dot fjalën, kështu që më mirë po e lëm një herë në javë, sepse un jam gjithmonë në lëvizje, për shkak të punës, për shkak të dyqanit, kështu që nuk mund t'ju them që do bëj dy herë në javë, të paktën një herë në javë do kemi. Plus që jam po përgatis një projekt që do ju pëlqej shumë, jam shumë e sigurt, por që s'mund t'ju tregoj akoma. Faleminderit shumë që na ndoqët dhe këtë video. Ju falenderojmë shumë pra që na ndoqët dhe në këtë video. Dhe juftojmë të na bëni subscribe, like, comment. Nëse ju pëlqejnë këto video dhe nëse doni t'ju tregojmë më shpesh se çfarë veshje marrim neve për veten tonë nga dyqani. Pra këtu do ta mbyllim, sepse kemi dhe një fëmijë. Që vërtet. Të komshis që po vërtet dhe ndoshta e shqetësojmë neve. Kështu që po e mbyllim, faleminderit që shumë që na ndoqët. Pashim. Përqafojmë.